Să-mi iniseam. Eu, ce-ai eu? Fama. Mhm. E cald. Ne dimne ce e. E cald. E cald. Am nit e Lola? Femër e kam. Këra drana filat Lolës. A ke vesh e leke Lola, jo? Shërë më më pike sot Lola. E vuri i burri në gjumë e ikua, jo? Këja, këtë ju apërë në kamë. Në shkë shërë. Në shkë shërë. Shërë, o veç. Kanë të rëzdia. Shërë Jali, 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 le. Sa e omë i ljetri i leqe. Në shukë nga unë kënë. Kënë, ule pa kokën që nga unë. Strike. E, kape qik. Rek. Rek. Ba. Ma u bëka lasë. Të e në cili. Volë bjo sot Bud Spencer. O Bud Spencer. Qeva të kërësova me... Bash? Ilën... Ja, për për të bëjnë. Kivë dhe ka finës. Ore, po si arruan të ndezin pëmën e Allah, ha? E, bëm që i dalë vitë dhe rrisë arruan të ndezin pëmën. Po pëmën i sendezëm. Kakë? Muë? E kanë gjumë nga... A dhe vjetur apo? Tim gjivon... Halbios! Kam do strajk? Vërzov. E, mjaf të shime këto pjerda se ma ki pun ma i... Pjeta pra vazhdon. Jo më nëse, visi jam përdo nga. Hej, hajdu ju dy. Welcome. Ty, unë në Ena. Jo, jo, ka dalë, ka dalë. Sober, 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 bre, sober. Po, mos merë burë, se s'ja tua, që haje. Ha, mut, ha. Po, kjo të treqë. Ha, me këllija ti morë burë. Po, janë tonë. Ha, bre, janë tonë. Pojnë në tonë. Pojnë mija, mëse gjuj bukën, të zgjënash me gjujt. Gjënal me gjujt bukën. Janë tonë ato, da e ka për përdejtë, da njëse ja beni të mua bete, po. Po, ti a jo edhe a jenu. Po, pra. Sa me njeri u të adora ashtu mërë bërë, së të mërë të mërë, a do të bëj u të qarë. Qo e ke calon, nga me më përvejt, a ti nga si ja u lopë, që? Po në më në gjojt bukë, në i mija, se zbërë së lutë më bukë, se bërë të përës dhote. Jo, jo, motra jam, që jam të maru, në hane ju tjertë, së rësë ha, hane. Që buka jam, këto jam t'ju, vëtë hane. Hane, bërë dhe një, se jemi katër. Bërë, bërë, qysh katër? Në, dy, tre. Katër, bërë dhe jemi. Hane, më që katër. Jo, jo, së zdonaj, që hane veç jutra. Po dhe që i djafë. Sko salomo. Ma bëj vetë me djafë. Ha, mërë, më smenë për tjerë në gjirë borkin ta. Jo, me djafë, ose ha salamin. Ose ha salamin, ha? Gjena. Djafë dhe sëtë, se mos kene. Rënove vitiri që na i dha që djase. Që se asë në, në rëmë s'kine me pas të jesë, në asë të kush. Që? Ashtë gathe, vla? Haje, haje, se për të me të pëtë, naj ka. Haje, edhe lëpës, edhe s'gaz, ku ke pa t'i kështë? Në ma qikë, vajna, njëse për në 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 Mirë blumëshën dyrë. Ha, në ha. Blumëshën dyrë. Blumëshën. Jo, më qaj bukë, s'ka më rekspervë. E, sot i ma. Angre me qaj bukë. E, o, zët. Oj, përëni. Ngi me bukë, o zët. Oj, zërë, o, dërë. E në pirunin, hape e bidrë në pirunin. Halo, ku e more këtë bje? E
gjeti aty.